Diego Armando Maradona bëhet sërish protagonist me veprimet e tij të cilat janë gjithnjë në qendër të vëmendjes së medias botërore. Këtë herë legjenda e futbollit botëror që aktualisht është trajneri i skuadrës Al Wasl në Emiratet e Bashkuara Arabe, është përfshirë në një sherr me tifozët e skuadrës kundërshtare Al Shabab në fund të sfidës, për shkak se tifozët e këtij ekipi kanë ofenduar të dashurin e tij që ndodhej në tribunën e stadiumit të Riadit. Gjithçka ka ndodhur në çastet e fundit të sfidës që skuadra e tij Al Wasl po humbiste 2-0 në transfert kundër Al Shabab. Disa tifoz argentinës kanë sulmuar brazilianin Cielo, i cili i shënoi golin e dytë skuadrës së Maradonës, dhe tifozët e Al Shabab në shenjë akmarrje e kanë nxjerrë natën e tyre duke ofenduar në tribunë Veronica Oyedon, të dashurën e Diego Armando Maradonës, dhe bashkëshorten e mesfushorit argentinës Al Wasl, Ignacio Mercier. Maradona e ka shkëputur vëmendjen nga çastet e fundit të takimit që ekipi i tij po luante kundër Al Shabab dhe ka vrapuar për në tribunën e stadiumit të Riadit për të kërkuar shpjegime për gjithçka po ndodhte. Maradona është dukur tepër i nervozuar, ajse ka kërkuar të përleshej fizikisht me tifozët, por forcat e sigurisë nuk e kanë lejuar një gjë të tillë. Drejt tribunës në ndihmë të Maradonës kanë shkuar edhe disa lojtarë të skuadrës së tij Al Wasl, me së cilëve mesfushori Mercier, gruaja e të cilit ishte në tribunë bashkë me të dashurën e Maradonës. Ky fundit po i pas ndeshjes se ekzistojnë njerëz të poshtër, të cilët kanë kurajon të ofendojnë gratë, por më pas nuk kanë kurajon të përballen me burrat.